Po, sigurisht që kanë egzageruar ekstrem. Në fund fundit ka dhe diskutime ça vipash janë, se janë kështu këta njerëz. Ne na ndalin njerëzit në rrugë e komunikojmë. Në fund fundit Bigu është një aktivitet shumë i përfolshëm në momentin që ndodh. Dhe njerëzit më pyesin, komunikojmë, flasim. Janë të apasionuar, kanë ato tendencat e veta, por gjuha është me të vërtetë është shumë shumë provokative, shumë agresive, shumë e pa mëshirshme, le ta lëm kështu. Nga mendimi juaj, cili lojtar është më i fort brënda asaj shtëpie dhe cili lojtar më i dobët? Pra, kë konsideroni ju si më të fort dhe ka më të dobët? Shko, atje, për mendimin tim, Bigu nuk e fiton vetëm një lojtar i fort, por më shumë e fiton një lojtar i kompletuar në shumë, me shumë element. Të fort, i fort, dherë tani, sigurisht që Luisi është një karakter i fort, ka treguar agresivitet deri në ekstrem, ka bërë lidhje, ka bërë koklavitje programi duke bërë skema, ka arritur të bëjë disa faktor, duke u bërë faktor në përmjet tyre sjelljeve. Por mendoj që edhe Luisi në një farë pike, le ta quaj kështu me qënëse dherë tani është personazhi edhe më i përfolur, ka arritur edhe ai të shkeli disa herë rregullat, ka arritur edhe ai që të përdorë disa herë gjuhë të dhunshme, pikrisht me Kjarën herën e fundit e vendosi në një situatë shumë provokative ku vendimi do të ishte o po o jo, pra o do vazhdojmë lojën o do ta mbyllim këtu me fitusin. Kështu që mendoj që Luisi deri tani, por Olta nuk është as pak në vend të dytë dhe ajo është shumë krah Luisit sepse ka një forcë qetësie, ka një logjik të shëndosh. Profesori, maestro është edhe maestro deri diku, ka ato karakteristikat e veta individuale. Pra, përgjithsisht, në një reality show si Big Brother, konkurrenti i dobët është ai që lodhet ose ai që gabon. Se të gjithë njerëzit atje kanë karakteret e veta, kanë bukuritë e tyre. Por kam vënë që në këtë reality, në kësaj radhe, ata po mundohen që të gjejnë të këshiat e njëri tjetrit, të ligat e tyre. Nuk janë munduar që të gjejnë të bukurat e njëri tjetrit, dhe duke vazhduar me të bukurat e njëri tjetrit, me elementet pozitiv, do të arrinin që të bënin një spektakl edhe më të këndshëm, pavarësisht se ai është i ndjekshëm normalisht. Ne të gjithë ndjekim, edhe kush thotë që se ndjek, në një moment do ndeshet me atë, do të dëgjoj diçka se çfarë po ndodh në këtë reality. Meqense e përmendët pak edhe Luizin dhe Kiarën në një situatë ku gjatë primit të së martës u Luizi u vë pak sa në presion, le të themi, nga opinioni, por edhe nga moderatorja pra Arbana, mendoni se mund të quhej dhunë ajo që ai bëri ndaj Kiarës apo ishte pak sa egzageruar? Tani po të vendosim një person në kushte ekstreme për të zgjedhur se si do të vazhdoj një fenomen që ndodh shpesh në sidomos në shoqërinë tonë, nuk mund të anashkalojmë këtë fenomen ku rastet kanë treguar një dhunë verbale, dhunë fizike, presion psikologjik.